po e filloj një përvoj shumë interesante. Kam vendosë që ditëve të radhës me bujtë në bëllagje ndryshme të Prishtinës. Nuk është njësoj si me full për probleme, si me i përjetu ato. Në Ulpianë të uta dhe të bedi, son të jemi musafir, me po qysh jetuat në Ulpianë. Shkojmë. Hajde, hajde, ma qollë, ma qollë. Mirë ova, të u të shje, a i mirë, a i mirë, a i mirë, a i mirë, që shje, pa! Bak ma shumë se une vetë atë në bregdilë të jëmë zi. Që të mërë mendja me, a i ki për një me që përdo me kandidua, jo. Shumë, shumë. Ja e din, so problemi është Prishtinë, so. Realisht une nuk besoj që jëmë vetë në këtë varpune. Vetë dyqyshe kom një varë ideje dhe besoj që komuna pa kone mbyllë për qëtëtorë, kone mbyllë për problemet zakonshme. Njerës jënë të gatë që me ndru një varë kulturët qeverisjes. Adhe në vërë një varë kulturët qeverisjes veç pej naltit, veç kryetarit që atë e nalt, komuna që atë e nalt, qëtëtartë, pa kur varë mundësi me bashkëpunu. Adhe jënë të gatë që me participu me ndru qëtë kulturët qeverisjes. Ka zënë që Prishtina së vetë, nuk o pas qëtëtarë. Adhe është me qëtëtarë që ja dojnë të mirën. Një energji e ashtë zakonçme sonte në Ulpianë, në familën e Teutës dhe Bedit, s'ka se me qenë ndryshe në Prishtinë, Ulpiana e cila ka mjaft gjërat bukra, po që po ashtu ka dhe probleme që mundet me u rrugullu e me u bo ma mirë për qëtarët e vetë. U bo vonë, kështu që sonte pelojë me kaqë, se ke mund zhu edhe të njësër më njësë, natën. Uran kisha dosht me shku dhe me një vend qëto në mes të Ulpianës, një vend shumë i shëmtum, nuk e di që shka meta ashto, në ashta kish mujt me ndëru di që ka në atë vend, njësë me kome në një kujtim shumë të keqë personal, jo li të më gjentit, që aty ka ndonjë me t'ikër.